من
شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين والذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فلندرين الكاظمين مستقيم ودم الله جل شانه وجل جلاله وسلم مجد القران الكريم لانه بانت موجود في بشر القران الكريم واشهد شهد الله جل شانه وشهد محمد من الصلاه والسلام وسيده رمضان درس امتي في من اعطى تفسيره القران الكريم لبنى اول كتاب المشتهين في مسيره الدكتور ابي استاذ الشيخ في برنامج تطوير كتير جدا موجود في المنتدى И то, что уже друзья мои, что они готовы сидеть за мной, то мы все сова, то это витуара, вот он день и одну схуану, тем не веди, да тем не Теперь на той бабала, вот он, на назовитон, мотра, вот он, один, вот он, вайзер, вот он, репир, тем пошпит, вот это тис, мусульман, и мой всегда шкой, посочришь, иди, я тебя очень пошпит, вот, я к тебе не обхуму. Аллах, шпит, и не тира, çoğunun cennet firdosu başkı ve peygamberler ve ulema'dan sulahat. Allah nehebe ve miran kıtı ve kodun diye bende nemren ve bende zari dini. Bu Allah nefay ve peyde itana cimri ve sintahat edip kubarat edip diye ve kubari. Subhane Rabbin Rabbil İzzet ya mensi bunu selamu ala muhsulim ve elhamdülillahi rabbil alemin ve lillahi el-Fatiha. Ne randı kapanmış at kapıçlı sen. Bir şey yok.
Pa dole il sogno, mo su giù. Thank you.
ndërruar, shumë të respektuar xhamat. Tash jemi mbledhur këtu për tre misionin tonë, detyrën për rahmet. Prandaj, gjithë njerëzit do të bëjnë një jetë, si pas porosis që do të bëjt imami. Tash jemi duke falë, gjenazën e bëjmë një jetë për gruën. Dhe lutje duaja tona të këndëm subhanët, dhe marëm të këbijëm, dhe këndojmë. Po njeri vdes, kur ka kanë Allahi Gjellëshanu me Gjellëgjelat, të shkëtine, kështu va ka banë nasib se vjebim, Allahi shala va falë kusuret për atë se vjeb që va ka banë. Por, ne gjithë jemi gjallë dhe nuk e dim me shfar se vjebim dhe vdesit. Allahi Gjellëgjelat që dorë të njëni që ja banë nasib të vdesit, që bëje nasib të vdesit me iman, me besim, duke përmenë Allahi Gjellëgjelat. Vdekja dhe vari është pjesë e jetës që jetëm ne. Sot ne jetëm bivar, mbitor, dhe i bitu bërë të vaë të falim namaz. Do mërhum të dhe qërët të kemi nërdor, po një ditë gjithje të jemi nërdor, e t'i kush qëtër të jesë e mbitor. Allah që është përbej, Allah të ja të mira juve që keni gjithë bërë, për bakët të dirë obligim të fundit kini mërhumve. Për të bërë dua për të, për të bërë dua për njës të qarë që jënë bastinë, Allah të jopë sabë, Allah të i bëjtë të forë. Zotë i qëtë krasimin gjithë ju, për gjithat mundin që këni dhanë, për gjithat kohë që këni dhanë, dhe pepit gjithë këtë vështërsi që jeni të me bëjtu për të barezët. Po ja që rasti në të tiran që në të rrimi dhe këtë forë të mbalim namazin dhe gjenazës. Ju lutëm, bënja njët për falë namazin e gjenazës grume dhe fillem që të falim namazin. Allah i ka bulli shumë. Respekti prindit, në vjegju në apri ati. Të nxënës vetan Vehap Nermin, Nermin e Zulbehari, si dhe Arjan dhe nëna Fatime Zulbehari. Drejtoria mësimdhënësit, shokët e klasës dhe nxënësit e shkollës fillore Gocë Delçev, jemi të pikëlluar thellë me vdekjen e familjarëve tuaj e nxënës vetan. Me pikëllim të thellë e morëm lajmin për humbjen tragjike të jetës së nxënës veton të shkëlqyer dhe shëmbullor, që vdekja padrejtisht ua mori jetën në lulën e fëmijërisë. Me lejoni që në emër të drejtorisë e mësimdhënësve dhe në emër të gjithë nxënësve të shkollës fillore Gocë Delçev, të shprehim mbushëllimet tona më të sinqerta. Ne e ndajmë vëmendjen me ju. E lutim Zotin që të tilla ngjarje tragjike të mos përsëriten kurrë në trevat tona. Të jetojë për jetë kujtimi i nxënësve tonë. U prefshin në paqe. Amin. Amin. Uasit të nxënësit të shkollave, Allahu
u shpërblef të ashtu si shtit ma mirë, Allah u shpërblef për shdo hapë që keni bërë, që keni ardhë, dhe i kemi përcjell këta në banesën e fundit. Allah u shpërblef gjithë, walhamdulillahi rabbil alamin, al-Fatiha.